Masakra e Çorlës ku dy vite më parë humbën jetën tre persona, mes tyre Akil Hasanaj, Ardi Velaj dhe Albi Limaj, do të rigjykohet nga e para në Kolegjin Penal të Gjykatës së Lartë. Report TV ka siguruar një vendim të gjykatës kushtetuese, e cila më 14 dhjetor, me vendimin numër 79, ka pranuar pjesërisht kërkesën e të dënuarve Aleksander Llanaj, Bertil Alliaj dhe Ani Begaj për të rigjykuar, pasi tashmë ata janë dënuar si autor të kësaj masakre. Më 7 prill 2015, siç dhe e shihni në këto pamje, ishte një përplasje mes grupeve të dy të rinjve që përpasoi shkaktoi 3 viktima, e njohur më pas si masakra dhe procesi Çole. Të arrestuarit dhe të dënuarit për këtë proces e kanë mohuar akuzën, ndërsa gjykata e lartë nuk pranoi rekursin e tyre duke lënë në fuqi dënimet. Për Aleksander Llanaj, dënimi i dhënë ishte 35 vjet pa të drejtë ulje me 1/3, ndërsa për dy personat të tjerë, Bertil Alliaj dhe Ani Begaj, të dënuar me nga 35 vite secili, gjykatat e shkallëve më të ulta kishin aplikuar dhe uljen me 1/3 e dënimit. Por si përfundoi kjo çështje? Teksa ankimimi i Llanajt, Alliajt e Begajt shqyrtohet në gjykatën e lartë, prokurori i përgjithshëm Adriatik Llalla pezulloi nga përfaqësimi i kësaj dosje prokurorët Artun Sermani dhe Alma Muça, pasi këta të fundit kishin kërkuar ndryshimin e akuzave për të dënuarit. Më 23 shkur 2017, Kolegji Penal la në fuqi dënimet duke mos pranuar rekursin, por edhe pse u pezulluan për ndryshimin e akuzës në këtë dosje, prokurorët Muça dhe Selmani u rikthyen në detyrë, ndërsa Artur Selmani së fundmi ishte edhe kandidat për prokurori i përkohshëm. Masakra e prillit 2015 dëshohet se është piknisja një sër ngjarjeve kriminale në Vlorë ku kanë mbetur disa viktima dhe po ashtu të plagosur. Më 1 tetor 2017 prej atentatit ra Ferdinand Llanaj, vëllai i Aleksander Llanajt. Report TV siguroi pamjet ekskluzive të atij atentati ku, siç e shihni, ndaj automjetit të Llanajt lëshohet breshëri automatiku, ndërsa i plagosur mbeti edhe Dritan Begaj dhe shpëtoi fatmirësisht fëmia i miturit Ferdinand Llanajt. Pas vendimit të kushtetueses, kjo dosje tashmë i është rikthyer gjykatës së lartë, e cila duhet të rishqyrtojë rekursin e Aleksander Llanajt, Berti Alliaj dhe Ani Begajt me një tjetër trup gjykues.